Jemi për një racë, jemi një... Kur të vinë thelbë, jemi fis, a kuptan. Jemi gjithë kumar, kur shimë një tjetin. Na kena këtë se këto thethi ka mbi 400 vite dhe Allah na i kena gjanda se na nuk martohen një me tjetër. Ne kemi, Allah jemi si një familje. Në thep? Ja. Nuk berët nusë në brenda thepë? Ja, ja. Po martuarin ju? I marrim për të veneve tjera. Nga ime? Po nga fshatë në tjera, në qytetit. Ti nga e ke marrë nusë? Nga qyteti. Nga cili qytet? Nga Shkodra ke marrë ti? A ke nusë në Shkodra në ti? Ah, sepse në thep nuk mund martohesh me tëndin, me ke gjak thua ti. Është po, po, nuk është. E ke qoft, e ke tëndin. Diçka del, diçka lidh me njëri me tjetrin. Shi, kështu që ti si apo kur martove, zbritë Shkodër edhe the do të zgjedh tani. Po, sa dur, apo ku dur me gjetë. Se ti sa afër në Shkodër, se keni ide. Thethi është kaq afër. Ky thethi që mua më duket dikur, ktheu e ktheu. Futu e zbrit, nuk e di, më duket çudi e madhe tani ja ku është ke dera. Varet atë se si ecë, edhe se sa trafik ka, po për një orë pak e bën syr në moment që ka rruga është po mbura edhe njerëz që punonin ishin në Shkodra. Po që stafi e kemi nga qytet. Që rrin këtu apo vjen e ikin? Jo, rrin këtu. Rrin këtu, po tër. Normal, flen edhe nuk doja u tregoj rrogat që më tregoi Fatmiri, sa më ikën stafi pastaj. Më rrin në thet. Ja do t'ja tregoj unë masi mbrapa si ti më këtu. Se dhe kjo na duhet. Ç'a ndodhi me këto rroga, me këto rritje rroga tani ndodhi? Pa çdo vjet i kemi rrit nga pak. Ja, nuk është e thjesht bjesh staf nga qyteti të rrin, se normalisht ti duke se me kanë ka ikun nga shtetit, jo ka vinë në thet. Edhe na... Vetë mja mënyrë është si të knashim me rrogat, si ti në dhatë optimisme me punu e... E po 3 muaj është puna e tyre? Jo, tu fillon nga prilli deri në janar. A, është prilli janar? Prilli janar, si është i majmë gjithë stafin. Pastaj janar e mrapa, se ne lëmë edhe dimrit hapun, e mën normalisht me gjithë. I ndryshon rogat, janar, në prill, maj, ja, qashon, joj, dhe njëzaj. Ja, i kemi pas njëtet roga, i kemi si në prill, si në gusht. Kështu që këta njërës që punojnë këtu, po thuj se 6 muaj, janë 6 muaj këtu. 6 muaj tjerë, për shumë, roga është e mjaftushme që ti të bësh një... Sigurisht. Po, ne mëjmë 9 muaj në punë, fakt. 9 muaj mëjmë punë, pasaj 3 muaj edhe këta ka nevoj me pushu me umar me vetën, a kuptan. Qa pune që ka, unë po them stafi, unë kam bërtarë vetë të. Edhe më mirë. Me me vetër, se kam nëmë pas dore, se 4 orë në punë. Jo, është e vërtet, është një mënyrë tjetër pune. është një mënyrë tjetër pune në fe, si që është një mënyrë tjetër jetë. Ky është një cop filmi, një cop Shqiprie, si kur është edhe të lajo i gjitha. Dhe tani njerëzit reagojnë në një mënyrë tjetër, dhe ata që ecin rrugës, dhe ata që shikojnë këtu që shërbejnë, gjithçka që ti shikon, edhe miza madje që vjen këtu, është pjesë e... Edhe ajo miza që vjen me shumë kujdes, dhe nuk vjen me arrogancë, në thep. Se në thep, ti në të sila. Më përqen shumë. Më përqen shumë që erdha për herë të dytë, dhe me kohë të mirë. Me kohë të mirë. Ti e ke emri Fatmir, që i bie e kanë ditë ata, që kur erdhe, që kishe fatë, do si u e fatë në këtë vënd. Shumë a kanë venosë. Qa ndodhi kur erdhe ti? Një sajti nga vlezërit nga motra si ishte? I vogli, jemi. I vogli? Pa, dy vlezën jemi, unë jemi i vogli nga vlezërit. Po pse ta vëmë ty Fatmir dhe jo të parit për shumë? Se di, do t'i pysim. Do t'i pysim. Prindrit shërbejnë, dimojnë, si? Pa. Jeni bashkë? Pa, familje jemi gjithë bashkë edhe me vlajnë edhe me... Jemi një familje malë, alo jemi patë në damë, jetojmë bashkë. Ku jetoni ju këtu? Kemi nërdesë në të shpinë. A jo shpia atje? Pa, e vogla është për ne. Kurse gjatë dimrit, normalisht, kur fillon shkolla, i lam në Shkodër që kemi banesë në Shkodër. A, në dimër fort rini në Shkodër, ndërsa gjithë kohës rini këtu, gjithë familja. A jo shpia juaj e riparuar, e regulluar, e ndërtuar? Pa, e kemi rinërtu, ka kanë një vogla dhe kemi banë për vetë. Shpia ku ti ke lindur është ajo? Po, kjo është shpia. Si ka mundësi ti, e pa besushme duket, një djalë që në shpinë ku lindi e bëri bujtje dhe si ku kur. Ti nuk e migrove asë njerë, asë një ditë? Asë një ditë. Asë një javë, asë një gjithë fare? Fare, vetëm për qefë kur kam ullëto në herë, pa jashu për emigrenja. Po, kjo është që ditë shme praktikisht. Po, në 2008 kur unë e pashë si diçat interesante të merësh me turizm, të nëllë rasisht, fakt edhe si fillim. Unë isha 16 vjeç. Atëherë unë isha në shkollë, nuk është se 16 vjeç në atë kohë, nuk është se isha mendimin për me ikë. Ndolli rastësisht se unë takova një familje holandeze këtu në Thethë dhe më thotë du me fit
Mërë në fjetë, dhe thëmë, hajde, shkërëm të shpja e shë. Dhe aty nisi gjithka nga aty nisi. Kur ti ishe 16 vjeç, një familje holandese, ta duat flem, i morën shpi. Po, erdhen, jetoshim shpi, erdhen fjetëm me ne, me fjallë një lom, na një lom ata, hëngrën bashkë, dhe erdhen për i dit, ishe burë e gru dhe dy fmi. Erdhen për i dit, na jetën 4 netët. Edhe nga aty filloj, pasaj më thotë ba, mos, jo lek, thotë, se me gjve, se nuk e, a ku thënë, ishte dirësa pa besushme që të vinë njërzit në shpi tane, na ishe mësu me United kam, me gjve, me respektu, jo me marë lek. Edhe e pa besush me marrë me të dhanë lekt, a kuptën. Ata paguan? Na nuk dashim me marrë, thamë që jo, ne e mishti presin, edhe ata e kuptun se qarë venit janë Shqipëri, panë traditat e zanat, edhe e lanë ata vetë, nga në aty ne lanë, thanë, do lanë për qefën e këto, nuk do i paguin, po ata realisht i paguan ato që konsumohen që anajte. Edhe aty filloj ziqa, si filloj turizmi. Dhe ti the, për dirësa, zakonet tona janë zakonet që mund të më sjellin para duke ndënjur këtu, pa ikur, atë mos po ikin. Edhe shumë vite mrapa, masi kena fillu e si punë, prapë s'mu besu kë se si mund vidi kush t'i apin lekë në shpi tonë. Ha, do për të regosh qik atë shpin, ku ndënjën ata, ku ti the vetë, si ka mund si këtë vjen shpi e tjerë dhe lekë. Sinqerisht, pa, sinqerisht, ishe pa besush, me këpëtën, toshe, si ka mund si të vidi kush, se ne nuk ishim mësu, ne punoshim punë fshatit, normalisht mersh me bakti, me tokat, se ato kishte fshati. Edhe ishim ty pa, ka ne japin lek me durë ty në thashem. Më duke prape bë besushme. Ato lekët mi ishës t'i ruajt, e t'i mbaje, thosha lekët e para. Lekët e para. Se aji e tregon milionshin e para, apo s'ka qenë milionsh? Ja, lekët e para si një fjallë, 3 vite unë i majhë menë se qa këna ba gjiro, jo fitim. Gjiro? Gjiro ka kënë vit i parë, një fjallë si na, ishte 350.000 lek vjetra. Për sa ka? Kretë sezonë, 350.000 lek. Të vjetra? Vjetra. Qësë sezonë? Gjithë sezonë. Sezonë i dytë ka kënë 750.000 lek vjetra, gjithmonë lek vjetra. I treti ka shku 3.000 lek gjysë, edhe i katërti ka kënë 7.000 lek gjysë. Pasaj të ne... Nuk numrojnë, pasaj as tregojnë. Nuk e kam majt mentë, nuk është sigur. Kur dore me 350, si ka mundësi që nuk u dorëzove, the nuk bëhet kjo? Ata ishin ekstra. Na nuk e pashim fitimat, ne ishtë në ardhën ekstra. Ishte diqa si na nuk e kishim menu, as nuk e kishim plane për me... Se, në të kohë ka kanë shumë pak levizje, mbi zëtrushin agjensit, ato shkoshin ato ku dashin ato, jo. Donin ato. Kurse se ta të mundër, ato në lutin e. Ja të ta të shofim pa ku nisi.